nxënës shqiptar, qytetar të Malit të Zi, duke u bazuar në aktin më të lartë juridik, Kushtetutën e Malit të Zi, neni 79, mbrojtja identitetit kombëtar, dhe neni 80 që ndalon asimilimin dhe ligjet ndërkombëtare që garantojnë të drejtat e barabarta, pa marrë parasysh gjinin, kombësin, fen apo ngjyrën, kërkojmë respektimin e të drejtave tona themelore, për arsimim të denjë si shqiptar, popull autokton në Mal të Zi. Nxënësi shqiptar në Mal të Zi kanë shumë pak për të mos thënë, as pak apo të cunguar njësi mësimore nga identiteti kombëtar i shqiptarve. Gjuha antare shqipe edhe pse përdorimi i saj është i garantuar, me ligj nuk zbatohet në praktik në për të gjitha dokumentet shkollore, mbledhjet apo aktivitetet tjera në shkollë. Politika dhe centralizimi kalon jashtë shqiptarët nga procesi, filluar që nga ministria, drejtimi institucioneve shkollore dhe vendimarrëse. Shkollat, në veçanti paralele të ndara në zonat rurale, ku mësojnë nxënësit shqiptar, janë në gjendje shumë të keqe dhe nuk plotësojnë kushtet për zhvillimin e mësimit. Tekstet shkollore, në veçanti, libri historisë, është diskriminues dhe ofendues, e po ashtu ai kulturës muzikore. Theksojmë, këto janë vetëm disa prej anomalive që rëndojnë arsimimin e nxënësve shqiptar në Mal të Zi. Andaj kërkojmë që fëmijët tanë, nxënësit shqiptar, të mësojnë si shqiptar, duke mësuar për historinë, këngën dhe kulturën kombëtare në tekstet e tyre shkollore. Që tekstet shkollore aktuale të zëvendësohen me botimin e Prishtinës deri në hartimin e teksteve të reja shkollore, ku do ishin edhe shqiptarët pjesë këtij procesi. Gjuha shqipe të përdoret në të gjitha dokumentet shkollore, që shqiptarët të jenë të përfaqësuar në tërë procesin, duke filluar nga Ministria e Arsimit, enti për tekste shkollore, institucionet arsimore dhe vendimarrëse, dhe që në shkollat ku aktualisht janë kushtet ekstreme, të bëhen investime duke u mundësuar nxënësve mësim normal. Ftojmë qytetarët të na bashkangjiten, të protestojnë për dinjitet dhe kundër diskriminimit. Ftojmë të gjithë ato që frymojnë shqip, të gjithë ato qytetarë që janë për të drejtat e barabarta, pa dallime gjinore, fetare, kombëtare apo krahinore, prindër apo qytetarë të profileve të ndryshme, shoqata dhe organizata jo qeveritare. Në veçanti ftojmë të deklarohen politikanë shqiptarë dhe subjektet politike kombëtare, duke u hapur rrugë simpatizuesve të tyre për mbështetje. Pjesëmarrja juaj të premten me 14 nëntor, ora 11, para objektit të komunës së Ulqinit dhe në nënshkrimi juaj në peticion është pjesëmarrja për dinjitet dhe nënshkrim kundër diskriminimit. Këshilli organizativ.